Trondit opinionin, qaja çdo ditë nga frika. Ky njeri më përdhunoi jo vetëm fizikisht, por edhe shpirtërisht. Bën në rrëfimin tronditës 17 vjeçare shqiptare e abuzuar nga prifti grek në Greqi. Mendova se isha vetëm në këtë situatë, por një prift 37 vjeçar është arrestuar në Greqi me akuzën se ka përdhunuar për disa vite me radhë një vajzë të mitur. Mësohet se vajza mitur është shqiptare. Mësohet se denoncimi është bërë nga vetë 17 vjeçare shqiptare që u abuzua seksualisht. Në 17 faqet e dëshmisë që emitura u ka dhënë më 9 nëntor 2021 në pranitë një psikologe ka rëfyer mangthin që ka përjetuar. Emitura ka përshkruar me detaj aktet e tmerrshme nga prifti 37 vjeçar i kishës në Kato Patisias, i martuar dhe babai 3 fëmijëve. Kur fillova të shkoja në shkollën e mesme, nuk mora pjesë më në katekizëm. I thash mamit që nuk doja të shkoja më, dhe ishte periudha kur filloi pandemia dhe isha e vetme në shtëpi. Qaja çdo ditë nga frika. Nuk dija çfarë të bëja, ky njeri më përdhunoi jo vetëm trupin, por edhe shpirtin. Sipas dëshmisë së vajzës, gjithçka ka ndodhur brenda kishës, teksa ajo merrte pjesë në shkollën e katekizmit. Ai më mbylli në kishë dhe filloi të më prekte në gjithë trupin, dhe më pas ka marrë grua në telefon, sikur asgjë të mos kishte ndodhur, duke i thënë se po kërkonte ti blinte një lodër djalit, prandaj ishte vonuar. Vajza mes lotës tregon se prifti e kishte kërcënuar se do ta vriste nëse do të fliste. Mendova se isha vetëm në këtë situatë dhe se asgjë nuk do të ndryshonte, por kur fola me shoqen time të ngushtë, kuptova se pranë vetes kishte edhe njerëz që mund të më ndihmonin. Menjëherë pas kësaj 17 vjeçaria mblodhi forcat për të treguar historinë e saj, fillimisht shoqes së saj e më pas nënës së shoqes së ngushtë dhe në fund raportoi në polici. Një tjetër nga detajet tronditëse që vajza i ka rrëfyer autoriteteve ishte fakti se prifti i ka dërguar gjithashtu foto nude duke i kërkuar të miturës të bënte të njëjtën gjë. Prifti 37 vjeçar është arrestuar dhe gjykata dha masën e sigurisë arrest me burg për të. Ngjarja ka shkaktuar një skandal të madh në Greqi, por deri më tani nuk ka një reagim nga Kisha Ortodokse Greke për këtë ngjarje. Ndërkohë një tjetër vajzë e cila jeton në zonën e Kato Patisis u ankua se në nëntor të 2020-s prifti specifik ishte afruar duke i kërkuar të shkonte diku e vetme për të kaluar kohë me të. Sipas asaj që tha vajza për mediat greke, prifti e ka atakuar atë nëpërmjet një shoqe të saj që në atë kohë ndiqte mësimet në katekizëm dhe ftoi në faltore për të biseduar. Fillimisht i ofroi një punë, pasi 19 vjeçaria tashmë pikturon murale dhe më pas i kërkoi të kalonte disa orë vetëm duke i ofruar para në këmbim. Luna, tashmë 19 vjeç, e kuptoi qëllimin e tij dhe tha jo, por ai këmbgulli që taftonte të shkonte vetëm natën në një vend që ai kishte ngritur për të rinjt. Vajza e duke dashur të shmang presionin e priftit, duket se ka ruajtur numrin e tij në celularin e saj të quajtur Mosmer, çka tregon presionin e madh që prifti ka ushtruar me telefonatat e tij dhe se Luna e re po mundohej ta shmangte. 19 vjeçaria u largua, por prifti këmbgulli t'i dërgonte mesazhe për t'u bërë miq në rrjetet sociale. Vajza vazhdoi të mos përgjigjej dhe të nesërmen takoi priftin me familjen e tij në një shesh të zonës. Sipas 37 vjeçarit, ai e shikonte me këmbgulje dhe erotik, pavarësisht se pranë tij ishin fëmijët dhe gruaja e tij atëhershme shtatzan. Mësohet se vajza kishte shkuar në polici për të denoncuar ato që pretendon në video, por policia u përgjigj se nuk mund të bënte asgjë më shumë, pasi nuk kishte asnjë akt inkriminues nga ana e priftit. Ndërkohë banorët pranë kishës në Kato Patisia shprehen në abinë tyre për zbulimet, duke thënë ndër të tjera: fëmijë shumë i mirë, prifti njëri shumë i mirë, i ndihmon të fëmijët, merre me sport. Nuk i besojmë ato që thonë, ai është një njeri i madh. Isha i befasuar nga ajo që dëgjova. Ndërsa vetë prifti mohon gjithçka, të gjithë fajin ja hedh vajzës së mitur, duke folur për mediat greke, avokati i tij theksoi se është një rast i çuditshëm. Prifti nuk ka jetuar kur vetëm me fëmijët e katekizmit. Gjithashtu, pas kontrollit në shtëpinë e tij nuk u gjet asnjë material pornografik. Klienti im deklaron veten të pafajshëm. Vet ankuesja i dërgoi atij një mesazh me përmbajtje seksuale, të cilit prifti nuk ju përgjigj kur dhe nuk ja tha kujt shton ai. Sipas ti, në dosjen e çështjes nuk ka prova për përdhunimin e vajzës, as foto të diskutueshme të priftit, as informacione për kontaktin mes tyre. Fëmia që ankohet tek prifti ka probleme për te i familjare dhe psikologjike, ka përfunduar avokati.